Ministria e Punëve të Jashtme gjatë ditës së djeshme i ka refuzuar vizitën në Kosovë drejtorit të zyrës për Kosovë në qeverinë e Serbisë Petar Petković. Sipas njoftimit gjatë fundjavës, Petković kishte planifikuar të merrte pjesë në liturgjinë mesnatës në manastirin e Deçanit, në shërbesën e mëngjesit në manastirin e Gračanicës. I pyetur a pritet ndonjë veprim nga serbët si kundërpërgjigje për këtë situatë, eksperti i sigurisë Drizan Shala tha se Serbia po mundohet të bëjë një botë serbe jugosllave të re, dhe se kjo kërkesë refuzuar ndaj Petkovićit ka tre arsye se si do ta paraqes Kosovën. Lufta hibride e Serbisë tani është duke marrë formën e saj, nga e cila po tentohet që me çdo kusht të arrihet justifikimi i plasmimit të platformës së re, Bota Serbe Jugosllavia e Re 2. Dihet që kjo kërkesë është bërë për tri arsye: për ta paraqitur Kosovën si palë e cila nuk respekton të drejtat e pakicave në vend, për ta paraqitur Kosovën si shtet i cili nga ky leadership po tentohet të akmeret mbi bazat fetare, duke mohuar pjesëmarrjen në këtë festë ortodokse, dhe tre, për të rritur sentimentin brenda serbëve në Kosovë, por edhe në Serbi, për të pranuar çdo formë të veprimit nga Serbia në drejtim të Kosovës, edhe me forcë ushtarake, deklaroi Shala, duke shtuar edhe se duhet një koordinim i vazhdueshëm i Kosovës me ndërkombëtarët. Pra ne duhet jemi të kujdesshëm në marrjen e hapave në kohën që po kalon Kosova, sepse nuk ja vlen që ta atakohet siguria e brendshme e Kosovës me rrugën e drejtë dhe legjitime të nisur nga institucionet tona, por kjo të bëhet në koordinim me SBA-n, Britaninë e Madhe dhe me Gjermaninë, theksoi eksperti. Gjithashtu Shala përmendi dy procese që tregojnë se lufta hibride e Serbisë është e fokusuar mbi Kosovë. Pas festës së Pashkëve ortodokse, do të kemi rritjen e kësaj lufte, si dhe propagandë për të arsyetuar retorikën nacionaliste dhe argumentuar pozicionimin e personave të listës së zezë të Shteteve të Bashkuara, që vetëm kështu, duke mos dëgjuar Perëndimin, ne mundemi të mbrojmë tokat tona të shenjta, që ato i referon jo vetëm Kosovës, po dhe Malit të Zi, Maqedonisë Veriut dhe Bosnjë e Hercegovinës, deklaroi eksperti Shala.